Qofta ndërlidhen kryesisht të aspekti asaj që brenda këtyre ditëve do mund do të bëhet apo do duhet të bëhet betimi kryetarëve të komunave të dalën nga zgjedhjet lokale të katër komunave në veri dhe në rast se nuk do kemi mundësi të kemi kurum për të dhënë betimin kryetar përkat, ne do të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme pas 45 ditëve në nivelin lokal. Po esenca është ekzistenca e nosë në rast se do të marrim pjesë përfaqësuesit e komuniteteve dhe subjekteve të cilët janë zgjedhës e asambleista janë ndruar nga ana e QZ-s, atëherë do të pritet për shkallëzim të situatës, siç është bllokimi i hyrjeve në objekte përkatëse, tentativë për djegje të objekteve komunale, sepse tri komunat veriore, pra Lepostavi, Zupin Potok dhe Zveçani, pra janë komunat të cilët i përkasin dhe janë të vendosur strukturat paralele të komunave paralele të Serbisë. Pra në këtë aspekt mund të themi si vetëm në komunën e Mitrovicës së Veriut është objekt institucional që i përket Kosovës dhe ka shërbyer kryetori përkas legjitim i cili dalë nga gjendë sa në komunat të tjera që potencojnë më lart, pra janë komuna ku ekziston një strukturë paralele komunale shtetit të Serbisë, pra do të jetë bukurshëm e vështirësuar që institucionet e Kosovës kryetor të sa por gjithë të hyjnë, të bëhet betime dhe të largojnë këto struktura paralele. Pra skenari është djegja, skenari është bllokimi i rrugëve, të cilat janë në vazh në aktiviteteve të tyre, po nikosisht Serbia është duke arritur në çdo formë këtë në njërën anë të arri avantazhin e saj në drejt integrimeve, drejt proceseve të saj për shtetin e Serbisë në arenën ndërkombëtare, në anën tjetër po tenton përmes shantazheve të ndryshme, përmes sinuasave të caktuara në pjesën veriore të ta përdorë si presion kundër institucioneve të Kosovës.